Mbrëmje mirë se erdhët. Jemi në Newsline. Unë jam Vjol Xhafaj, do të sjellim në vijim zhvillimet kryesore të ditës deri në këto momente. Më në fund Himara ka një kryetar bashkie. Kandidati socialist Vangel Tavo ka fituar bindshëm ndaj Petro Gjikurisë së opozitës me një diferencë prej 1477 votash. Sipas Tavos, kjo është një fitore e himariotëve, ndërsa thot se nuk do të bëj fest, ai premton se do të nisë menjëherë nga puna për realizimin e objektivave. Prioritet ka një himar të bashkuar, të qetë dhe pa probleme, e po ashtu edhe zhvillimin e turizmit. Ndërkohë, kryeministri Rama e ka quajtur këtë një fitore spektakolare dhe premton se do të jetë në krah të Tavos për ta kthyer himarën e 2030-s në destinacionin më të kërkuar të Mesdheut. Socialistët morën një fitore tjetër, ndërsa opozitarët humbin e radhës. Vangel Tavo është kryetari i zgjedhur i bashkisë së Himarës nga vota hedhur të dielën në zgjedhjet e pjesshme të 4 gushtit. Kandidati socialist ka marrë 5022 vota, ose 58.62% të votave, ndërsa rivali i tij, kandidati i koalicionit Bashkëfitojmë, Petro Gjikuria, 3545 vota, ose 41.38%. Diferenca, siç edhe e parashikuan socialistët, është mbi 1000 vota, saktësisht 1477 vota në avantazh të Tavos. Përfituesin vend për fest nuk ka, ndërsa Himara është në kulmin e sezonit turistik. Që sot fillojmë punën për gjithë ato që kemi premtuar banorve, që sot të bashkuar gjithë, ashtu sikur se kemi thënë, të majtët djathë për tej besimit të gjithë se cilit, problemet nuk kanë gjyrë, Himara nuk kanë gjyrë, të gjithë për Himarën e bashkuar, për Himarën e qetë, pa probleme, pa kriza, të gjithë për bashkëtesën, të gjithë për të bashkuar gjithë realitetet që ekzistojnë në këtë bashki. Për Petro Gjikurin vlen ende ftesa për të marrë posin e nën kryetarit të kësaj bashkie. Zoti Gjikuria, nëse nuk do të largohet për në Amerikë, është i mirëpritur të jetë nën kryetari i bashkisë, sikur se theksova pak më përpara, bashkia ka nevojë për të gjithë, të majtë dhe të djathtë, problemet nuk kanë ngjyrë, Himara nuk kanë ngjyrë dhe kështu do të vazhdojmë të drejtojmë bashkinë e Himarës. Mesazhin e urimit Tavo e mori herët në mëngjes dhe nga krye socialisti Edi Rama përmes një pjese të takimit të tyre të fundit, të premten e javës që shkoi. Me urimin për krye bashkiakun e ri të Himarës për fitoren spektakolare, kënaqësinë e mbështetjes do me thonë se për partinë socialiste në zgjedhjet e djeshme, si edhe vendosmërim për të kthyer Himarën 2030 në një prej destinacioneve më të kërkuara të Mesdheut, ku në radhë të parë të gjithë ata që punojnë në industrinë turistike në Greqi të kthehen për paga më të mira e për ajrin e pazëvendësueshëm të vendlindjes, ju uroj të gjithëve një javë sa më të qetë. Për opozitarët, rezultati humbës nuk ishte surprizë, ndoshta diferenca mund të mos jetë e pritur prej tyre. Ata që të dielën paralajmëruan humbjen duke folur për një proces absurd dhe farë zgjedhore. Por rezultati në kutitë e votimit tregon rritje të votave që ka marrë Partia Socialiste në të gjithë njësitë e bashkisë. Në Himar, më shumë vota ka arritur të marrë kandidati opozitës Petro Gjikuria, por sërish krahasuar me majin e 2023-shit, Vangel Tavo ka arritur të siguroj më shumë vota krahasuar me Jorgo Goron. Diferenca mes dy socialistëve është 565 vota më shumë për fituesin e zgjedhjeve të përsëritura. Ndërsa në dy njësitë e tjera të kësaj bashkie, Lukova dhe Horvranisht, diferenca mes Tavos e Gjikurisë është e thellë. Në Horvranisht, kandidati opozitar i Berisha Metadules ka marrë vetëm 141 vota, ndërsa Tavo 1165 vota. Edhe në njësinë e Lukovës, Tavo ka rritje në vota duke siguruar 1725, kundrejt Gjikurisë që ka marrë 942 vota. E Dela pati dhe pjesëmarrje më të lartë të zgjedhësve, 37.61%, nga 34 një viti më parë. Kjo pavarësisht se rreth 6000 zgjedhës me të drejtë vote nuk e hodhën votën e tyre për shkak të kartave të skaduara të identitetit. Megjithatë, kapitulli tensionuar mbi një vjeçar i marrëdhënieve me Greqinë dhe për vetë drejtimin e bashkisë mund të konsiderohet i mbyllur.
për të vijuar me zgjedhjet më të afërta parlamentare dhe ato të gati pas tre viteve lokale. E duke mos të përballuar dot fitoren në himar të socialistëve, opozita në Tiranë dhe qarqet ekstremiste greke përpiqen që të sulmojnë me historitë të sajuar ambi pronat e familjes Rama në Vuno. Me dokumenta dhe me hartë zyrtare, kryeministri Rama u është përgjigjur edhe njëherë akuzave për pronat e trashëguara nga familja e tij. Kreu i qeverisë bën të qartë Athinës se ka vdekur koha kur fuste hundët në punët e brendshme të Shqipërisë nëpërmjet të shërbëtorëve të saj, ndërsa u kujton skllevrëve të non gratës se betejën me gënjeshtrat do të vijojnë në gjykat. Kryeministri Edi Rama ka reaguar edhe njëherë për të sqaruar ajo që është cilësuar nga opozita, si grabitje të 224.000 metrave katror tokë në Vuno të Himarës. Por këtë herë i ka folur me hartën përpara dhe veprimet e një pasnjëshme të institucioneve për historinë e pronave të familjarëve të tij. Reagimi është bërë nga Himara, ku kreu i qeverisë po qëndron prej fillimit të gushtit, ndërsa qëllimi drejt për drejt i reagimit të tij të gjatë duket se shkon për Greqinë fqinje, më tepër se sa për opozitën. Ata ndej poshtë nga Athina nuk duan të pranojnë se në Shqipëri ka vdekur koha kur mund të fusnin hundë dhe duar për të bërë qëra punët tona përmes shërbëtorësh dhe eunukësh me pushtet në Tiranë. Rama e quan një fabrikim të hatashëm historinë e grabitjes duke hequr krahasimin e përdorimit të pushtetit për pasurim. Ndërsa këta këtej lart nga Tirana pasi vdiq koha kur mund të shkelnin me të dyja këmbët çdo ligje zakon për të grabitur çdo mundeshin me jenë e pushtetit dhe me ligje e vendime qeverie të kopësitura për interesat e tyre të familjarëve të tarafeve të tyre, duan me dojë mos të më fusin edhe mua në kategorinë e mirë të korruptuarve, të cilës i përkasin përgjithmonë në mënyrën më të palavdishme. Më pas, kreu i qeverisë shpjegon se ajo që opozitarët e quajnë grabitje që ka vlerë 30 milion euro, është një sipërfaqe rreth 22.4 hektar pyll dhe kullota në fshatin Vuno. Prona u është njohur trashëgimtarve të Petro dhe Spiro Kolekës, nga gjykata e Vlorës në vitin 2003. Në vitin 2016, kur Rama ishte në kryet e qeverisë, trashëgimtarët bën kërkesë për regjistrimin e pronës në Agjencinë e Trajtimit të Pronave për njohjen dhe kthimin e pronës në kufit ekzistues. Një vit më pas, pra në 2017, kërkesa u refuzua nga ATP-ja, duke bërë që 11 trashëgimtarët, mes tyre dhe vetë Rama, të mos përfitojnë pronën e gjyshërve të tyre. Arsyetimi ishte dokumentacioni jo i plot, siç Rama sqaron. Dokumentacioni konsiderohet jo i plot, jo vetëm në bazë të VKM-së së mësipërme, por edhe në bazë të ligjit nr. 133/2015 për trajtimin e pronës dhe përfundimin e procesit të kompensimit të pronarëve. E thënë ndryshe, ky ligj i kaluar me propozimin e qeverisë të mandatit të parë dhe me votat e shumicës socialiste, nuk e njeh vendimin e gjykatës si dokument origjine. Procesi është ndaluar në gjykatën e lartë pasi Agjencia e Trajtimit të Pronave në 2019 ka bërë rekurs kundër vendimit të gjykatës së Vlorës për njohjen e pronës së trashëgimtarëve të familjes Koleka. Ende rekursi nuk ka datë për shqyrtim dhe Rama thotë se nuk është regjistruar asnjë pronë, ndërsa vetë kryeministri ka paralajmëruar pa di për shpifje për akuzuesit në Athinë dhe Tiranë. Duket se me këtë lëvizje kryeministri kërkon të mbyll edhe personalisht hesapet me Athinën, një mesazh që vjen në kohën e duhur, kur kandidati i tij fitues bëri që Himara të flasë shqip përmes një greku minoritar si Vangel Tavo. Mirë, ne jemi rikthyer në studio, do të mbetemi te situata e Himarës për të komentuar që nga fitoria e Vangel Tavos në drejtimin e kësaj bashkie, po për të folur pak edhe për akuzat të cilat kanë nisur nga opozita ditën e sotme. Kam në një lidhje të drejtë për drejtë me studion zotin Skënder Minxhozi, gazetar, drejtuesi i Java News, analist i zhvillimeve politike. Mirë mbrëma, Minxhozi. Mbrëma. Fillimisht doja një koment për sa i përket konfirmimit të Vangel Tavos në krye të bashkisë Himarës. Himara kthehet majtas. Si e sheh situatën atje? Besoj se në tendencën e përgjithshme të gjërave në Shqipëri në dekadën e fundit, edhe fitoria e Vangel Tavos dje ka qenë mbetet pra nga pikpamja politike, por edhe elektorale mbetet një normalitet, mbetet një ngjarje e cila ishte e pritshme.
ashtu si që ishte e papritur për diferencen e 19 votave me cilën u prodhua fitoria Belerit ditë në shkuar, e kujtoni besoj, naturisht që rikthimi majtas i Himarës në kushtet kur opozita e braktisi praktikisht fushatën, kur ajo e ka braktisur praktikisht për balje me qeverin, po thjesht meret me atë që bëjnë dy liderat historik të Kosovë, Berisha dhe Meta, në kushtet kur ajo, to, pra, pasi e braktisi e lanë dorë të një partije inexistente, si që është partija Dashkimi për Drejtë e Njeriut dhe një politikani cili kapet vetë pas listave të partive të mëdha, si që është Vangjil Dulej, cili e qojnë ato ujre që a i dita qoj, e futi, e transformoj një betej, në thelë betej është shumë të quash, po në ka hyrë në zhargonin e përditëshëm, një gare elektorale në një bashki modeste nga përmasa demografike, por me peshë të pikpamje turistike dhe ekonomike, e ktheu pra, Vangjil Dulej e ktheu në një përballje artificiale, diplomatike mes dy shtetesh. Pra, u përjetua gara e Himarës, jo thjesht si një gare elektorale për të marrë menaxhimin e një qyteti të përmasave të vogla në bregun e Jonit, por si një ngjarje e cila lëvizi nga vendi të gjitha mediat kryesore të Athinës dhe krijoi pritshmëri që realisht ajo nuk i ka. Siç e pam, diferenca për 1500 votash e Vangjil Tavës shfryu gjithçka. Sot gjithë janë të qetë, askush nuk flet. Madje edhe ata që deri dje bërtisnin për 6000 votuesit, të cilëve u ishte mohuar e drejta e votës për shkak të skadimit të kartave të identitetit, sot e kanë braktisur duket këtë tezë dhe i janë dorëzuar shifrave. Minxhozi, se duat të ndalem para se të kaluaj të marrëdhënien mes Shqipërisë dhe Greqisë, duat të ndalem edhe te opozita. Në diferencë nga zgjedhjet e majit, të paktën këtë herë e kishin dhe logon dhe vulën, të cilat u përdorën dhe si pretendime dhe si alibi për humbjen në zgjedhjet e shkuara lokale. Këtë herë, pra siç e thash, ishin bashkë, madje opozita kishte një koalicion, Partia Demokratike kishte një koalicion me 13 parti. Gjithsesi humbja erdhi sërish, diferenca ishte siç e the diku te 1500 vota, 1477 në Mosgaboj. Është ky një tregus edhe për ato se çfarë mund të ndodhë në zgjedhjet e 2025-s dhe çfarë tregon për pozitat e opozitës? Dëgjoj, nuk ka pasur nevojë, nuk ka nevojë të shkojmë deri në Himar, sepse është pak larg nga Tirana, për të kuptuar si dalin zgjedhjet e 2025-s. Zgjedhjet e 2025-s, pritshmëria është që dalin, nëse nuk ndodh diçka e madhe për rrugës, një hetim i bujshëm, një spak ose një ngjarje tjetër më e fuqishme si një fushat elektorale, por nëse ka një rrjedh normale kështu siç ne po e përjetojmë, zgjedhjet e 2025 kanë vendosur fatin e tyre. Dhe kjo vjen sepse opozita tashmë është, megjithëse ndodhet përballë një qeverisë i majorancë të jetë konsumuar në harkun kohor të viteve që ajo ka në pushtet, prapë kjo opozitë, siç shifet dhe siç edhe vetë një pjesë racionale opozitës e pranon, është si ai smuri i cili ndodhet në vdekje klinike dhe që nuk reagon ndaj asnjë terapie. Shtoj oksigjenin, shtoj antibiotikun, shtoj çfarë duash, kortizon, nuk është një trup i cili nuk varet më nga rrethana të tilla si ai që tha tyllë që në teori do duhet kishte vlerë, pra marrja simboleve zyrtare ose koalicionet paraelektorale ose nuk e di, platforma me ide të mençura brenda ose edhe figura lokale të cilët mund të kenë impakt pozitiv. Unë nuk e di se sa vlente Petro Gjikuria, por di që sa do pak të këtë vlejtur ai si person, vlente më shumë kriza politike që sponsorizoi atë dhe që u krijuan Tiranë e jon Himar. Ai më shumë se sa ishte barë, po themi, e këti procesi elektoral, ishte viktime ti në sensin që partit që sponsorizuan, ose që bënë si kur sponsorizuan, praktikisht e lanë në mes të rrugës, sepse këtu vlend havem një klab të vogël, besoj për në këtë analizë, dhe të kujtojmë se si PD-ja dhe PS-ja
zhvilluar një tryezë bisedimesh në lidhje me rregullat e zgjedhjeve parlamentare të vitit të ardhshëm. Nuk ka asnjë shenjë, sepse nuk u tha asgjë publikisht dhe përderisa s'thuhet publikisht, ne nuk e provojmë dot që ka pasur një shenjë që PD si pali interesuar që çdo banor i Himarës që banonte aty ose që do të vinte edhe nga Greqia të kishte të drejtë në votës, nuk ka shenjë që të ketë bërë një negociat edhe për këtë proces elektoral imediat që do zhvillohen ditët e para të gushtit. Në anën tjetër, deri ditën e votës, asnjë eksponent i fuqishëm i opozitës, dhe ju e dini mirë që opozita ka vetëm fjalën, pra asnjë eksponent i opozitës nuk e bëri publik shqetësimin e 6000 votuesve të mbetur pa të drejtë vote për shkak të skadimit të kartave identitetit. Ndërkohë që nga ana e qeverisë u bën thirrje her pas here që aplikoni procedurat do të jenë të përshpejtuara, të shkurtuara. Ministri Balla ofronte qysh në fillim të 10 ditëshit fundit korrikut, ofronte mundësinë teknike që kushdo që do të aplikonte nga votuesit e Himarës me dokumentat skaduar, do ta merrte këtë dokument në dorë deri në datën 3 gusht. Pra, duke i mundësuar teorikisht pjesëmarrjen në ditën e votimit. Pra, kemi këtë lloj justifikimesh, jo na hoqën drejt në votës tani. Në qoftë se një jep një sekond kohë dhe të bëjmë një llogari dhe të shohim që pjesëmarrja ishte 8000 vet në zgjedhje nga 23 e pak që ka e gjithë bashkia, pra i bie rreth 1/3 morën pjesë, pak më shumë se 1/3, dhe nëse nga ky 6000 personash pa kartë identiteti, këti 6000-shi i aplikojmë të njëjtin rregull, pra me një pjesëmarrje sa ajo e njerëzve që morën pjesë në zgjedhje, pak më shumë se 1/3, do t'i binde diku gjatë 2000 vetat që do të ishin prezent në qendrat e votimit me këto karta të skaduara, me një VKP në qeverisë ose në qoftë se do paraqiteshin për të rinovuar ato. Tani, dokumentat i skadojnë të dyja palve, të këtë dy mish, dhe unë bëj logaritë thjesht se, në qofë se ndajmë në gjysën për gjysën mes dy anëve, qeveria dhe opozita, me kartat skaduar do të kishin votuar 1.000 këtej dhe 1.000 andej. Pra, rezultatin e votës, numerikisht, po bëj këtë aritmetik të thjesht, numerikisht mendoj se nuk do të kishin prekur dot, sepse rezultati është ke 1.500 vote. Në Gjozi, dhe të ndalemi tani... Ndjes për këtë kalkulim. Mirë, për të ndalu pak edhe të marrëdhënie të mesë Shqipërisë dhe Greqisë, tavoj një minoritar, pre të kemi qetësim të pasojeve të cilat u prodhuan pikërisht nga Fredi Beleri nga arrestimi i këtij të fundit, ajo që duhet ishte një proces i thjeshtë zgjedhor për administrimin e një bashkie dhe të qytetarëve të atjeshëm, u shndërrua në një situatë e cila u agravua dhe u bë më e madhe dhe u përfshin të dyja shtetet. Pret që me zgjedhjen e tavës aty situata të qetësohet, edhe pse sinjalet, nëse i referohemi asaj që kryeministri Rama tha sot për akuzat e opozitës për 240.000 metër katror tokë në Himar, cilat Rama doli për gënjeshtroj me hartë, me dokumentacion, këto pra janë prodhim direkt nga Athina, tha kryeministri Rama, por të përdorura me leva brenda Shqipërisë. Tani ju mendoj që episodi Beleri është të kaluar, pra ai nuk shërben, heqja e tij nga fusha e lojës nuk shërben, mendoj për shërimin e marrëdhënieve. Ju kujtoj mitingun në sfiduës që Rama mbajti në Athinë, i cili natyrisht është mbajtur shënim, edhe për ato që janë thënë aty, për çamërin dhe tjera si këto, nga fala greke. Ju kujtoj se para Belerit, mes dy vendeve nuk kishte një idil diplomatik, pra një marrëdhënie të mirë diplomatike, ishte një akull i shurdhët mes dy anëve. Rama u afrua shumë me Italinë, dihet, dhe marrëdhëniet e tjera preferenciale me Turqinë. Në këto dhe gjithashtu dhe krijimi i aleancave dhe njohjeve të tij në kontinent relativizonin dhe relativizojnë ende rolin e Greqisë, çka u pa më së miri edhe në përplasjen me rastin e Beleri, çështjes Beleri, ku Athinës zyrtari u tha me drejtë që demarshet për të bllokuar procesin e integrimit të Shqipërisë merrnin një jot të thatë, sepse kjo konsiderohet nga evropianët si një çështje dypalshe, jo një çështje shumë palshe,
si që kërkon të ashesë qeveria Mitsotakis. Nga ana tjetër, unë mendoj se tani në tryez mes dy qeverive mbetet shërimi gradual nëse do të mund të gjenden fuqi dhe vullnet për diçka të tillë. Ju kujtoj se dy kryeministrat kanë kohë që nuk i kanë vizituar në vizita dy palshe kryeqytetet respektive. Zoti Mitsotakis ka ardhur këtu, po ka ardhur në kuadrin shumë palësh të samiteve që janë zhvilluar në Tiranë. Vizita dy palshe nuk është se ka pasur, dhe në qofë se i vëmë përballë me ecejaket, udhëtimet ose dhe vizitat zyrtare që Rama ka pasur në për kontinent, sidomos në Itali dhe në vendet tjera, atëherë duket që me Athinën ka një problem. Unë mendoj që pala greke nuk do të harroj humbjen e hidhur në Himar, nuk do të harroj faktin se si u largua për aty kryetari i zgjedhur i Himarës në 14 maj, i cili sot është dhe eurodeputet i neodemokracisë në Parlamentin Evropian. Pra, Greqia ka dhënë provën e shkuarën se në problemet në vendet më të vogla rrotull saj, ajo ka mbajtur një qëndrim të fortë, i dhnak, dhe që nuk i harronte dhe nuk i harron çështjet dhe problemet, çështjet e nxehta dhe problemet që ka me to. Nuk besoj që do të bëj përjashtim ky rast, por dua të kujtoj që grekët besoj se po e realizojnë gradualisht idenë që koha e ecën, Shqipëria ka hyrë në një proces zhvillimi dhe stabilizimi dhe nuk jemi më në vitet 90 dhe përpasojt dhe sjelljet dhe qasjet ndaj Shqipërisë do duhet modifikoheshin. Ruajtja e të njëjtit kurs arkaik, mendoj unë, si ai që simbolikisht përfaqësohet nga operacionet fshesa, përbën një sjellje jashtë kohë dhe hapësire. Në gjëse faleminderit që ishe me mua. Faleminderit. Ishe me zotin Skënder Minxhozi për të folur për situatën në Himar dhe për rezultatin e zgjedhjeve të atyreshme. Do të vazhdojmë me një tjetër informacion. Një javë pas largimit nga Shqipëria të David Wisner në ambasadën amerikane në Tiranë, ka mbërritur e ngarkuara me punë Nancy Van Horn. Ajo është pritur nga presidenti i Republikës Bajram Bega, i cili i shprehu besimin se gjatë të mandatit të saj diplomatik do të ketë një forcim të mëtejshëm të partneritetit strategjik me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Van Horn është një diplomate karriere dhe flet pak edhe gjuhën tonë. Pa u bërë ende java nga largimi i David Wisner nga misioni në Tiranë, vjen në krye qytet e dërguar radhës së SBA-ve, që do të jetë e ngarkuar me punë në ambasadën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ajo është Nancy Van Horn, diplomate karriere e cila ju bashkua shërbimit të jashtëm amerikan në vitin 2007. Këtë të hënë, Van Horn është pritur nga presidenti Bajram Begaj, nga i cili mori urimin e parë për nisjen e detyrës në Tiranë. Kreu i shtetit ka shprehur besimin se gjatë mandatit të saj, partneriteti strategjik me SBA-t do të forcohet më tej. Theksin Begaj në takimin e parë me të dërguarën amerikane e vuri dhe tek reforma në drejtësi, e mbështetur fort që prej themelimit e tashmë dhe me zbatimin e saj. Detyra e fundit e zonjës Van Horn është ajo e zëdhënëse së Byrosë të Çështjeve Europiane dhe Euroaziatike, duke koordinuar mesazhet për më shumë se 40 ambasada në Europë. E ngarkuara me punë ambasadë që flet pak dhe gjuhën Shqipe, ka shërbyer gjerësisht në Europën Lindore, duke punuar në ambasadat e SBA-s në Ukrainë, Armeni dhe Rusi. E më rikëthyre drejt për drejt në studio, do të shojmë bashkë blokun e dy të informacioneve. Pas ekstradimit nga Belgjika, ditën e premte, Leonard Duka do të vuajë dënimin në Shqipëri. Gjykata e posaçme ka dhënë këtë të hënë, masën e sigurisë arrest me burg për dy vepra penale, vrasje e ish policit Santiago Malko në gusht të vitit 2019 në Tiranë, si dhe sigurimin e kushteve për të kryer vrasjen e Ervis Martinajt dhe të Erigresëm Hasit. Kreu i klanit Duka nuk ka pranuar të flasë gjatë zhvillimit të seancës gjyqësore. Gjykata e posaçme ka caktuar masën e sigurisë arrest në burg për Leonard Dukën. Kreu i klanit akuzohet për vrasjen e ish policit Santiago Malko në gusht të vitit 2019. Po ashtu, masa e dytë e sigurisë ka të bëjë me sigurimin e kushteve për të kryer vrasjen e Rigers Mihasit dhe Ervis Martinajt. Gjatë zhvillimit të seancës me dyert të mbyllura, Leonard Duka i ekstraduar disa ditë më parë nga Belgjika
nuk ka pranuar që t'i japas një shpjegim. Leonard Duka u ekstradua të premten nga Belgjika për në Shqipëri. Pas kërkesës autoriteteve shqiptare, Belgjika pranoi që Leonard Duka të dorëzohet tek autoritetet e vendit tonë. Pasi SPAK e kishte shpallur në kërkim për vrasjen e Santiago Malkos, si dhe për operacionin Revanshi, ku në total u lëshuan 50 urdhër areste, ndërsa u goditën 7 grupe kriminale. Klani Duka ka qenë i skeduar si grupi strukturuar i trafikut të drogës Shqipëri-Gjermani. Ndërkohë, sipas dosjes hetimore të SPAK, klani Duka njihen edhe si armiqtë e betuar të Ervis Martinajt, që rezulton i zhdukur që prej gushtit të vitit 2022, fati të cilit ende nuk dihet. Kreu i klanit Duka, Leonardi dhe Martinaj, më parë kishin qenë miq dhe ortak në biznesin e lojrave të fatit. Përplasja për biznesin e bigjozit, nga ku qarkullonin shuma të mëdha parash, i ktheu në dy armiq me përplasit ashpra dhe përpjekje për të eliminuar njëri tjetrin. Përgjimet në dosjen e prokurorisë së posaçme zbuluan se Leonard Duka, pasi dështoi të eliminonte Ervis Martinaj, dyshohet se porositi vrasjen e Santiago Malkos, krau të djathtë të Martinajt. Për këtë vrasje Martina ishte i vendosur të merrte hak dhe kërkonte me çdo kusht eliminimin e Leonard Dukës dhe rrethit të tij të ngushtë, Elvis Gaca dhe Altin Gega. Për këtë ai ofronte shuma të mëdha parash deri në 1 milion euro. Një 60 vjeçar në Lushnjë është arrestuar pasi lëvizte i armatosur në qytet. Sipas policisë, ai është kapur me armë zjarri të llojit pistolet me fishek në fole gati për qitje. Gjatë të kontrollit fizik dhe të automjetit të tij, policia i ka gjetur dhe një armë gjahu pa leje, municion luftarak dhe një gjerdan armë gjahu me fishek. Kontrollet kanë vijuar më tej në banesën e 60 vjeçarit në fshatin Mërtish, ku i vjetën dhe ju sekuestruan dy armë të tjera gjahu pa leje, gjerdan armë gjahu, municion luftarak, dylbi dhe radio të ngjashme me ato të policisë. Për këtë rast, policia ka proceduar penalisht dhe një 59 vjeçar dhe djalin e tij, të cilët ishin pasagjer në automjetin e 60 vjeçarit. Edhe atyre ju gjet një armë gjahu pa leje në banesë. Pas përhapjes në disa vende të Europës, ethet e Nilit janë rikthyer edhe në Shqipëri pas 13 vitesh. Kreu i Institutit të Shëndetit Publik për ABC News thotë se aktualisht nga virusi janë të infektuar 17 persona nga zonat e Fierit, të Lushnjës dhe të Kurbinit. Eugena Tomini ka konfirmuar se nga ethet e Nilit kanë humbur jetën 3 persona të moshës mbi 62 vjeç, të tregta persona me sëmundje bashkëshoqëruese. Ajo thotë se situata është nën kontroll dhe nuk ka vend për panik, por ju bën apel bashkive që të bëjnë dezinfektimin në zonat ku favorizohen larvat e mushkonjave. Rikthehen pas 13 vitesh në Shqipëri, ethet e Nilit. Instituti i Shëndetit Publik ka konfirmuar 17 raste. 3 persona kanë humbur jetën, ndërsa të tjerët po drejtohen në spitalin infektiv në Tiranë. Ne kemi raste të moshës mbi 62 vjeç dhe janë të prekur kryesisht janë me sëmundje bashkëshoqëruese dhe me ulje të imunitetit. Kanë shfaqur shenja neuroinvazive, po jo të gjithë rastet janë me shenja neuroinvazive, pra me prekje të sistemit nervor shëndetëror. Të prekurit janë regjistruar në Lushnjë, Fier dhe Kurbin. Sëmundja ka shpërthyer në fund të korrikut dhe rasti i parë dyshohet të jetë një emigrant që mësoi se ishte prekur nga ethet e Nilit pas kthimit në Greqi. Virusi transmetohet nga një lloj veçantë mushkonje. Transmetohet nëpërmjet pickimit të mushkonjës Culex pipiens. Duhet të jetë hibride, pra që pickon edhe zosht edhe mamalët. Dhe ndërkohë, nëpërmjet pickimit të zogut, i cili e mbar virusin e nilit perëndimor të zogëve në përsi, bën transmetimin tek njeriu. Por aty humbet. Pra, nëse një mushkonjë tjetër e llojit Culex, po e cila nuk është e infektuar, por i cikon njëri unë smur, nuk e mbartë virusin për ta transmetuar të një individ tjetër. Këto vatra ku janë evidentuar si pas logacionit të rasteve, janë evidentuar mushkonjat Culex të tipit hibrid. Dhe ndërkohë, në bashkëpunim me pushtetin vendor, si për shembull Bashkia Lushnje, ka kryer për një herë dezinsektimin. Të gjitha sugjerimet e Institutit Shëndetit Publik dhe rekomandimet edhe për bashkitë e tjera, siç është ajo e Fierit apo e Kurbinit, që janë dhe zonat e prekura, sigurisht janë duke vlerësuar situatën për dezinsektimin me adulticid. Në 80% të rasteve, drejtoresha e Institutit të Shëndetit Publik thotë se të infektuarit nuk shfaqin shenja. Në raste të tjera, simptomat ngjasojnë me gripin, por tek personat të veçantë, sëmundja mund të prek dhe trurin. Janë shenja klinike të përgjithshme, duke predominuar me temperaturën,
me një dobësi trupore, dhimbje koke, pa mundësi për të kryer aktivitetin në rutinë të përditshme, me dhimbje barku, nauze të vjedhur. Ndoshta këto janë shenja të një gjendje virale të zakonshme. Por në qoftë se do të kalojmë në fazën e një sëmundje serioze, që siç u thash, në 80% të rasteve nuk kemi shenja klinike, por në rastin e shfaqjes së shenjave serioze do të kemi prekje të cipave të trurit ose të meningjeve të encefalit. E ndërkohë do të kemi konfuzion mendor. Drejtoresha e Institutit të Shëndetit Publik thotë se nuk ka vend për panik, por ndërkohë kërkon bashkëpunimin e qytetarëve dhe pushtetit vendor. Kjo çdo pickim mushkonjë shfaq sëmundjen e virusit të nilit perëndimor. Vetë komuniteti duhet bashkëpunojë në minimizimin e zonave që mbajnë sasi uji për një kohë të gjatë, siç mund të jenë gomat e makinave, pjatat e poshtme të vazove të luleve, sigurisht depozitat të cilat rrinë për një kohë të gjatë që në uji nuk qarkullon, sepse janë lloje të atilla të larvave, të cilat më tepër kultivohen, shtohen dhe më pas dalin në mushkonjën adulte. Në Europë dhe rajon të sëmurë me ethe të nilit janë zbuluar që në prill të vitit 2024. Kryetari i Bashkisë Tiranës, Erion Velia, ju ka bërë apel bizneseve që të ndalojnë depozitimin e mbetjeve në koshat për familjarët. Dhe Velia i ka deklaruar se nuk do të ketë asnjë tolerancë ndaj këtyre subjekteve, ndaj të cilve paralajmëroi dhe masa administrative. Gjoba. Zero tolerancë dhe gjoba paralajmëroi kryebashkiaku Erion Veliaj për bizneset të cilat hedhin mbetjet aty ku i hedhin familjarët. Gjatë një inspektimi në strehën e kafshëve në zonën e Tufinës, Veliaj u ndal tek problematika e pastrimit të qytetit, nga ku bëri këtë apel ndaj bizneseve. Kompanitë private nuk mund t'i hedhin mbetjet aty ku i hedhin familjarët. Të hedhësh të gjithë copat e mbetura të sfungjerit apo të lëkurës apo të tekstilit nga fasoneritë tek koshi plerave të qytetarëve, apo një restorant peshku, apo një kasap mishi, tek restoranti familjar, tek koshi familjarve, është një shkelje e ligjit, edhe duhet dënuar me gjobë. Jemi me tolerant zero, kur vjen puna tek supermarketet, kur vjen puna tek bizneset, tek ata që i dini, kanë mundësit, kanë dhe mjetet e tyre të logistikës, dinë edhe kontaktin e bashkisë për t'ja marë kartonat në destinacion, kjo është e patolerueshme. Tirana, sipas kryebashkiakut Veliaj, ka një stres të sigurt për kafshët ndaj bërit thirrje për të mos i braktisur ato. E kuptoj që të gjithë duan të ikin me pushime, por nëse keni thënë që është antar i familjes, silluni siç keni folur që është antar i familjes dhe mbajeni në shtëpi, ose në shtëpinë e pushimit ose në udhëtimet tuaja kafshën e shtëpisë. Nëse kjo bëhet absolutisht e pamundur, është më e ndershme që ta dorëzoni atë kafsh për adoptim, edhe ne të gjejmë një familje që tregon më shumë kujdes se sa ta braktisim rrugët dhe t'i kthemi një cikli që Tirana tashmë e ka harruar për 10 vitesh të kafshëve të braktisura në rrugë. Ndërsa ata që po mendojnë të marrin një kafsh shtëpiake, Velia i ftoi të konsiderojnë adoptimin në strehën e kafshëve. Më mirë adoptoni se sa blini, sepse besoj fort që kjo kultura adoptimit na ndihmon edhe për të ulur këtë problematikë në qytet. Për këtë edicion ishte gjithçka e përgatitur, të tjera informacione do i gjeni si gjithmonë në adresën tonë të internetit abcnews.al, në radio ABC ju mund të na ndiqni në çdo kohë në valët 105 FM. Vetëm pas pak do të jeni me special report, ndërsa bashkë rikthehemi në orën 19:00.